खान भी आए थे इसमें, एकदम बिल्कुल तो पेंगोई Pari sapo kemi ardhur tani, ftuar në godinën e bashkisë së Tiranës për të parë pjesë në mbledhjen e këshillit bashkiak të njoftuar nga vetë mazhoranca. Tentojmë të hyjmë në godinën e bashkisë për mbledhjen e programuar në orën 4:30 dhe godina siç shikoni është e mbyllur. Kemi marrë një email vetëm disa minuta më parë. Ku njoftohemi që mbledhja nuk do të zhvillohet në sallën e këshillit, por do zhvillohet online. Nga se kanë frikë. Cila është arsyeja që anullohet mbledhja fizike e këshillit bashkiak dhe ajo kalon online? Cilat janë arsyet e pamundësimit të kësaj mbledhjeje? Dhe cila është arsyeja e rrezikshmërisë? Të cilët detyrohen mazhorancë gjoja mos e zhvillojnë mbledhjen fizikisht, por ta zhvillojnë ato online. Arsyeja është edhe vetëm sepse kanë frikë të përballen. Me sa duket urdhrat i morën nga SPAK-u, nga ai që sot ndodhet në SPAK prej orësh për dhënë llogari mbi aferat korruptive të Tiranës, i marrin urdhrat nga zyrat andej dhe mbyllin i vezin xhirin te. Njëkohësisht dhe kolegu Pano më thotë që një nga këshilltarët opozitar, i cili ka hyrë në ambientet e bashkisë pak më përpara se të ndosë zinxhiri, tashmë është mbyllur brenda, nuk del dot. Mbahet peng. Po flasim për këshilltarin Albi Jahelezi, i cili ndodhet brenda godinës bashkisë Tiranës dhe nuk del dot. Është e papranueshme, është e patolerueshme, është antiligjore anullimi i mbledhjes së këshillit bashkiak fizike pa patur arsye madhore dhe arsye të rrezikshmërisë. Cila është rrezikshmëria? Pse refuzojnë të përballen? Pse kanë frikë të dalin para nesh këshilltarët e Rionvelisë dhe vetë Rionvelia të thonë se ku kanë shkuar 30 milionë euro të PSD-s dhe se ku kanë shkuar 130 milionë euro të inceneratorit Tiranës? Nga se frikson? Është diçka skandaloze e papranueshme dhe ne i bëjmë thirrje gjithë qytetarëve të Tiranës të bashkohen sot me njëherë urgjentisht në protest. Në protest tutje te Bashkia e Tiranës për të kërkuar dorëheqjen e atij që edhe kur nuk është në zyrë, por është para SPAK-ut për dhënë llogari, jep vazhdon të japi urdhra dhe ta trajtoj Bashkinë e Tiranës si çiflikun e vet, ndërkohë që Këshilli Bashkiak është i gjithë qytetarëve. Aty janë përfaqësuese të gjitha forcat politike, përfaqësuese të gjitha zonave të Tiranës, dhe ai nuk ka autoritetin absolutisht të anulloj as edhe një mbledhje të Këshillit Bashkiak. Zotë Lidhi, ju jeni pjesë e kuriozisë së Këshillit Bashkiak të Tiranës. Keni patur një ftim, keni qenë pjesë e kësaj mbledhje, çfarë ka ndodhur? Kryesia e Këshillit Bashkiak sot në orën 2:01, ka dërguar një email sekretaria, pa kryer as edhe një telefonat, pa bërë as edhe një njoftim tjetër, kur thotë që kryesia mblidhet në orën 3. Këta kujtojnë se ne jemi pa punë. Në gjithë eksperiencën e këtyre 10 muajve të ushtrimit detyrës si antar i kryesisë, gjithmonë njoftimet janë bërë edhe me telefona, por ata nuk donin që përfaqësuesit të opozitës, se donin konkretisht bashkë me drejtuesit e grupeve opozitare, me Ali Mehmetin, me Ibrahim Llarin, me Eriket Apapën të merrin pjesë në kryesi, sepse ata dinin shumë mirë që ndryshimi tonë kundra e përsëris kundra anullimit të mbledhjes. Ne jemi ata të cilët kemi bërë kërkesë që mbledhja të zhvillohet edhe në formatin e arsyeshëm urgjente. Kta edhe mbledhje normale mujore, i cili është detyrim minimal ligjor, i vendosin zinxhirin derës dhe gjysore përpara 35 minuta përpara fillimit zyrtar të mbledhjes, thonë mbledhja do të zhvillohet online. Dakord. Ne dhe këshilltarët e opozitës gatë bëjmë lidhjen tonë online për të marrë pjesë në mbledhje. Kërkojmë të hapin derën, të futemi në ambientet e Këshillit Bashkiak, të na mundësojnë aty gjithë infrastrukturën për të lidhur online, që ne këshilltarët e zgjedhur, opozitarë të kemi të drejtën tonë për të marrë pjesë në mbledhjen online të këtyre këshilltarëve të çapaçurat mazhorancës, të cilët ja çfarë bëjnë, na rrethojnë me policë, për çfarë keni ardhur? Për çfarë na rrethoni këtu brapa? Për çfarë keni ardhur? Drejtori, për çfarë keni ardhur? Për çfarë keni ardhur? Na rrethojnë çfarë? Fjalën e lirë. Dhe shpirtin opozitar nuk e ndaloni dot. Ja, merr vrapin dhe ikën tashti. Ja, kjo është situata. Ky është shteti policor. Kjo është policia e pushtetit, e cila përdoret për interesa klientelistë dhe private, dhe nuk përdoret në interes të qytetarëve.